Njësoj ofertën njerëzësh sipas vendos kryeministrit Behzat Pacolli kanë ndihmuar në lirimin e pilotit James Berisha, duke se ka pasur kaq shumë sa ai harron njërin prej tyre. Ju thash edhe pak në hyrje se kontributi është i gjithë kosovarëve, i gjithë neve që kemi marrë pjesë këto, po edhe ai zoti si e quajmë Vebiu, edhe atij falenderoj shumë si e quajmë Vebiu, edhe atij falenderoj shumë si e quajmë Vebiu, edhe atij falenderoj shumë. Shumë tash arsye se pse një qytetar i Kosovës kur është pyetur nëse do të protestojë më 14 janar, refuzon të bëjë një zë të tillë. Çfarë protesta? Sa rrugaçi del me dal me trylifar rrugaçi, po çka ka nevojë me dal? Çfarë protesta? Sa rrugaçi del me dal me trylifar rrugaçi, po çka ka nevojë me dal?